Vendim nuk foli askush në diaspora që të përmendte hallet, problemet, dëshirat, E kuptoj. por kënduan këngëtarët, u ekzaltua masat, populli, foli kryeministri, mori duart okitja në atë ekzaltim e sipër. Do të thënë qeveria punon vetëm për vete, flet vetë, dëgjon vetë, nuk pranon asnjë ndërhyrje nga jashtë. Dhe besoj se shqiptarët që jetojnë në diaspore kanë marrë Kan këtë kulturë, sidomos ata si Sergio që gati kanë lindur këtu, kanë ardhur 1-2 vjeç, kanë marrë një kulturë më demokratike dhe vota e tyre është shumë e rëndësishme për të ndryshuar situata. A Nuk kuptoj. mund të themi nëse do jetë për një apo për tjetër E parti, kuptoj, e po kuptoj. besoj se është shumë e rëndësishme që të ndryshojë situata. Do të ketë të tjera Dhe një kritere pikë, për të zgjedhur. pikërisht, sepse ne ndodhemi sot tek ato pamjet që Arbi përmendi dhe që u treguan sot e takimi kryeministit ku shqiptarët u mblodhën në Itali atëherë në një stadium dhe i hidhej ushqimin nga sipër me helikopter. Sot ishte njëjta situatë, pas 30-35 vitesh ne u mbyllëm të gjithë në një stadium, njerëz ishin të gjithë aty, panderolat ishin aty, flamujt ishin aty, fjalët që duhet të thoshin ishin aty, njerëz me mikrofon që i drejtonin se çfarë duhet të thoshin njerëz, se kur duhet të duartrokisnin njerëzit. Ishin të gjitha aty të planifikuara, të kujtonte fiksa të kohën atëherë të para 35 viteve që i dhe ushqimi me helikopter. Domethënë sot Edhe nuk i dhe ushqimi, po çdo gjë tjetër ishte kontrolluar. shumë Kështu që shqiptarët e shumë e shohin këtë qartë. gjë, sado që propaganda është e fortë, sado që bërtet fort, besoj se shqiptarët e kuptojnë edhe Edhe do reagojnë ku duan tjetër diçka në mësia tjetër, votës. seriozitet tjetër. Ju falenderoj të Në gjithëve. fakt, pasi Po, mbaroi Alda, fjala e fundit se nuk reaksioni. kam më shumë kohë. Ma thuaj. Okej, më fal, vetëm Nuk diçka. ka Pasi problem, mbaroi po, aksioni dhe Artiola. kemi dalë jashtë, po, në momentin që dolëm jashtë, kishin mbaruar dhe kontarët, ndërkohë që kryeministri vazhdonte të fliste, kam pa largim masiv të masës, domethënë, dhe kemi dhe video, i kemi postuar në live në faqen tonë, që po largoheshin me flamuj edhe në komunikime që kishin, po ju thoja, po ju si ju respektojnë drejtën dhe thonë, po çat bëjmë, domethënë, edhe ato me një farforme kishte edhe që sensibilizoheshin edhe deri diku është ajo që mbrënsi çdo njeri ndjen, që do të thonë është vota e diasporës, respektimi i drejtave. Qartë, U besoj. mbaroi. Aha. U I... mbaroi.